Këta ishin parët në Gjilan? Këta ishin Gjilana, si që plëcuan sa njët. Disa rëfime, disa... Atraktive. Interesante, po. Atraktive, dhe si që thash, kur para lajmëruam këtë, lumë Egzona që ka qenë atje, ka kaluar një ditë të bukur, por një ditë të bukur po e kalojmë edhe ne këtu në programin për ditën mbarë. Edhe do ta kalojmë. Veçanërisht tash, kur hapim telefonat. E kemi rubrikën një fjalë një lirë, një fjalë me vlerë sa një lirë. Pra, dhe linjat janë tapuna, numrat tonë telefonit, si sa, po, sa si janë shfaqë. Si se kemi ndërshu akoma. 038-244-408-038-244-409 edhe ai në Viber plus 383-65-165 Regji në ndimon e harrova këto të tretin 656 mësë është? Ja se di, mësë më bërë kësi pytje. Tre numrat e fundit janë 111. Ata në fund pëdim, po ta në fillim thuj. Ta mu kanë lidhë, mu kanë zgjidhë. Për ndryshe, të hapër e kemi edhe Instagrami. Ha, ku... Ha, regjia, vetë s'pidin numrat. Ti kam harru. 656, nëse s'ka për është bro, se 686. Se di, ja, mu ka pështjel. S'kam shabë bu. Dërsa, komenti... Nere? Një 69, da? Një 68, mëre. Një 68, se s'pishop. Kërka, e s'ko kemë konë. Bash, i që kërka? Në kara sheqiri. Në kara sheqiri, krypa e jodi e krejt. Për ndryshe, Ramiz Krasniqi tashmë veç ka shkruar dhe thot, thot Egzona si gjithmonë shanmante, talent i uroj, shëndet dhe punë të mbarë. Dhe më thënë, i ka pëlqyer. Egzona, gjillë e kemi Egzona. Plëtsojmë thënë jetë në Gjilan, sigurisht që nga ka uruar një ditë të mbarë, juve, thot, dhe gjithë shikuesve të televizionin 21. Me shëndet e bafsh, sigurisht e ka shpat për... Për tatua? Për tatu, po për me grupin e gjakut, thot, me shëndet e bafsh, po të ri ka mirë. Qa të qesën e mërë mirë? A e unë isha duke thënë që... Që duke thënë, ta mora fjallin për guaz. Po mos t'i kishtë nejtë, mirë kishtë fshithash. Pse e këllon bluetoothin vëjst? Se qdo sanim të e marë informacion. Që, penali. E kisha nëllë, po masaj duhet me ndërprit komunikimin edhe me shikust. Në ndërpritit kjo energjia pozitive që e shkëmbim me zvetin. Unë s'më kukun negativ kurs edhe grupin e gjakut e kom pozitiv. E, zjes do me thëmë prata. Hiq nuk ka lidhja. Me tashti, mundohemi. Por je pozitiv, sepse don me qenë, je natyre t'il, për ndryshe. Natyrshëm, falimderit në natyrë. Që na i fale. Falimderit në natyrë, falimderit edhe prindërve t'uajt të cilët kanë të kontribuar. Kanë bu forën. Kanë të kontribuar që të t'jesh i t'il që je. Por, kur po flasim, po s'po flasim shpat për bukurinë, po flasim për mirë sjelljen. Normal. Deri sa flasim për pozitivitet. Bukuria vjen më e bukur nga shpirti se sa nga dukja. Për ndryshe kemi edhe Myrvete Hajzera e që nga ka shkruar dhe nga përshëndet. Edhe thot, ecë me këmpë, tuaja e jo me mend e huaja. Pra është kjo është thënja e parë që nga është shkruar në Instagram, të cilën sa po e lexova, ndërsa ishte nga Myrvetja. Nëse ne kemi telefonuas, ne, më duket pra që kemi. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje? Fatmiri këto për Kashtanius. Fatmiri prej? Kashtaniu, Komuna Shtërpësës. Komuna Shtërpësës. Po, po. Si je? Mirë me ju, me një fajnë. Na vjeni mirë. Edhe sigurisht që do të na tuash. E kom një në parëvut atë për fjallë legjve. Thoshin prej këmish për veti, pasaj e pjatë që tërkuj. Nëse mund ta përsëritësh sepse nuk o dëgjuat? Prej këmish për vete, mandej e pjatë që tërkujta. Prej këmishën për vete, e pjatë që tërkuj, kështë për më duke tishtë, apo? Qashtu. Falim devjet shumë. E miru të akufshim e dëgjufshim në rubrikat e tjera. Falim devjet shumë. Knasi që biziduam bashkë. Nëse kemi telefonuaz, e inkuadroj me njerë, nëse jo, atëherë unë lexoj një tjetër mesazh të shkruar nga Shkëlqimi. Mirëmëngjes, ju uroj shëndet e punë të mbarë.
thot, jeta ka shpresë, dhimbje, shpërblim. Jeto me të parën, duro të dytën, për hir të së tretës. Pra jeta i ka tri parime, mund themi, e ka shpresën, dhimbjen dhe shpërblimin. Jeto me të parën, duro për të dytën, për hir të së tretës. Kush e ka thënë këtë? Këtë e ka thënë Shkëlqimi. Faleminderit Shkëlqim. Ishte vërtet e bukur. Vlora është vetëm duke na shkruar. Nëse kemi telefonues, e inkuadroj më një herë. Vlora thot, përshëndetje afërdita. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Gjysha. Mirëmëngjes Gjysha, po, a jeni mirë? Mirë, faleminderit. Ti si je? Edhe unë mirë. Si po kalon sot? Shumë mirë. Domethënë disponimin e keni në nivel të lartë. Si gjef. Po. Po shpresoj që pja u begata edhe juve në ngjesin si ju neve. Mjafton vetë që ke thirrë edhe. Begatu me kemi. E krymë është. Mirë, çfarë ke menduar tjetër ti shtosh pra edhe më shumë shije programit ton? Çfarë ke menduar ta thuash? Komendu një fjalie, kom has diku në një libër nga Koko Shana. Po. Nëse ke lind pa kra, mos i pengo ata të dalin. Domethënë nëse ke lindur pa kra, mos i pengo të dalin krat. Të dalin, po. Sigurisht, faleminderit shumë. Vërtet ishte shumë ishte mirë. Faleminderit shumë Gjyshe, nëse hidhen në një tjetër mundesh me. Po ndrysh Gjyshe, të lutem edhe një minutë. Çfarë nën kupton ose si e ke kuptuar ti këtë thënie? Unë e kam kuptuar që njerëzit zakonisht në Kosovë janë shumë të ndrojtor, pa vetbesim. Po kupton? Po. Që mungon, jo mungon ashtë ata në inteligencën, po jo mungon iniciativa për diçka. Guximi. Iniciativa ose besim, po kupton. Besimi në vete. Dhe duhet të ndërmarrin hapa dhe të kenë vetë besim. Pra mos të tapengojnë vetë vetën të zhvillohen. Po. Ti djerin ata ka që diku fshien brenda. Normal që kratë për kuj së mëjnë me i dojnë. Po, unë që ashtë të kuptoj. Kratë fizikisht për ndryshe ne mund të andemi të fluturojmë gjithë andaj duke arritur sukseset tona dhe përmbushur vetë vetën. Faleminderit shumë Gjyshe. Të qofshi ditën e mirë. Ditën e mirë, Gjyshe, faleminderit shumë. I lëm radhën dikuj tjetër, për ndryshe në Instagram po vërshojnë mesazhet, po shpat. Dëshira vetë me e jemi, a është nëse një për të nëjërë me thonë, cilë është dëshira jote me post krat dhe me fluturu. Kështë krat, prej së vërtitja. Po, për një me, kështë me fluturu, me shiu. Kjo pak dëshirë. Ashte, fantazi. E, ma kujtove dje një storje përgatitur nga kolegja jonë Venera, e cila është transmetuar me bonbon, ku robotët tashmë po punohen me lëkur, ose do të punohen me lëkur, është zbuluar. Lëkura riparushme. Si një riu, da? Si ku një riu, do më thënë. Lëkura e roboti me të cilin mund të mshtilet, mund të riparohet, nëse gërvishtet ose dëmtohet. Kështu që fantashkinë, se ma kujtove. A i dhe gjohu? E, nuk kom pyqë shkëndëstarin, dhe ta kuptojnë. Se sot përna ju, këtë me gjak? Ndërsa, isha duke lexuar mesazhin e Mirvetës. Ajde. Ajo thot, atje ku ju duan, mos shkoni shpesh, atje ku ju urejnë, mos shkoni kur. Mirvetën e ju duam shumë, kështu që e janë i shpesh, edhe duke na shkruar, edhe duke na telefonuar, na bëhet qejfi. Ja të gjenë një përmi. Heshtja është mënyra me mirë për t'i treguar dikuj që ka gabuar me ty. Mirë do t'ishte nëse duron me heshtë. E, që është interesant me duru me heshtë. Enveri thot, Enver Sukat, përshëndesim shumë, gjithmonë që shkruan dhe jep vërtet shanë programit tonë. Kur merë të mbushën duan, kur jep të mbushët zamra. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Me këpo flasim. Nailja. Nailja si e sot? Mirë. Nga cili qytetë të kemi, ose ben? Mirë, jemi shumë. Nga Prishtina, nga Qendra. Këtu afër në Qendër, ku në Qendër? Se gati po shikemi. Edhe ne jemi në Qendër. Që të të teatri, mas teatri të kom shkin. Afër ko kom. Një shesh për në ndojka. Vërtet një shesh për në ndojka. Për ndryshe, Zunja Naile, qëfar ke për të nga të reguar sot? Cila është ajo thënja që ty të ka bërë për shtypje që mund të kesh ledzuar ose edhe... Ajo, në gjithanë sot që i plëtsoj që në ato. Po? Këthej e këzofin kafrinera. Në thëmë këthej e këzofin kafrinera.
si ashtë moti. Po, kthe e gëzove si ashtë moti. Ah, okay. Se era me gëzove se pa gëzove s'mund të ndalit, kështu që... Po, era s'nalit. Por të ftohtin, ose të... Edhe pse kjo nuk e ka kuptimin e të ftohtit ose të ngrotit. Falinderit shumë. E miru të akur që të të mirë. Mase e këtë otrin ofër atë, a shkon herë me poshë faqet që zhvillohen atë otrë? Po kom shku kur isha ma rritë, tash jam plakë, jam ludhe. Tash t'jel, tash t'u jam shiku se juja, nuk shkojnë të otrë sepse shiko, ju shiko juve. Po mase është marë mrapa të otrit e shemve shërprizat. Së është mrapa të otrit. Në pas për porë e kështë po drejt për drejt. I kom shku ma rritë, tash nuk po mujë. Falinderit shumë. Të urojmë të kesh një ditë të mbarë sot. Ndërsa, Enveri pra kishtë të shkruar një thënje, ku të duart, të mbushën duart kur jep, ndërsa të mbushët zemra, të mbushët zemra kur jep, ndërsa të mbushën duart kur të merë. Vërtet, një që si që bëjnë dhuruasit e gjakut sot, që mund të bëjnë edhe gjatë gjithë javës, duke dhuruar gjak, pra mbushin, plëcojnë vetë vetën. Është një djenë fisnike, veprim fisnik dhe një përmbushje emocionale për dhe gjitha ta që dhurojnë gjak. Për ndryshe, Vlora Krasniqi, thot, për shëndetja, për dita dhe shpat, po për ndryshe na komplimenton. Ty të thot të ta gëzosht atu, ndërsa edhe qesh, ndërku. Asgjë, si e nëse me familjen mirë nuk je. Ta shka dhe një thënje tjetër, qysh e ke zemrën, ta bjen zotit gjendje. Bazi këta e ke nxjerë nga jeta. Ja, kështu është në fakt. Ndërsa ka dhe të tretën, thot, qka po menoj ka njeri, natën, s'po i dilka ditën. Mos me në, natën, me në ditën, del natën. Si të gjuhë shirët më gjesë me ndo, sepse atëherë t'i zëgjumi mendimet. E pse thojnë atë për shemë, ku shkot herët i ka tri në faka? Kur është herët për ato që i tri në faka? Dhe a ka rarë, dhe nësot, dhe nësot? Si t'lin djeli. Po tos, prej samve dhe nësot? Kur të lin djeli, është herët. Prej të bezën t'i shtot është open, a? E treta, të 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 A, asë të tretën se përfiton. Atër është problem, do dhe me të rindrime kërë. E majtët me në rarët. E majtët me në rarët. 5 dhe 7. 7 dhe 9 dhe 9 dhe 11. Shpat unë i praktikoj e rarët. Nuk im baj men. Ti e ti. Në kështu që... Prej 9 dhe 11 është... Në këshirin e dhe. Fatosi thot, na faka ma e moa dhe prej 9 dhe diri në orën, 11 e 30, për e shty për 30 minuta. Pa e më në me bu më qurë 11 e 29, mësme na pan eve të përshëndet dhe të thonë, që nuk e në zonë? Pra ndaj në shikone, që ish në orën 9 të mëngjesit, vazhdoni duke në shikuar neve. Dërsa, shkërqimi këthët, gjysmën e jetës e kalon me prindrit, e tu gjysmën tjetër me fëmijët, silu mirë me gjysmën e parë që të silen mirë me ty gjysma e dytë. Gjitha këto që pëthuan janë përvoja të jetës, që mund të na këtë ndodhër, duhet na ndodhin, ose ndodhin, edhe pra ndaj është mirë që ti kemi parasysh. Jo më kotë janë këto thënje. Ndërsa Feride i Meri Hajrizi thotë, përveç se na përshëndet, thotë daullja bije për ata që kanë veshë. Ndërsa Vlora, thot, a bën edhe njëse, po ka qef, nëse nuk po bën bajat, po jo, nuk bësh bajat. Në asë një mënyrë, Vlora, knaqësi. A dhe mu bu bajat, freshkim edhe... Në tostë. Tostë. I ka këto humoriskat ma e gjuhës shpati. Mos e trafto atë që të ka besuar, dhe mos i beso ati që të ka traftuar. Pra thot Myrvetja, falimderit Myrvetja, vërtet, po e begaton këtë programin tonë duke në shkruar thënjet të tila. Nuk je perfekt, ose kështë, nuk janë perfekt, por asti nuk je. Pra ndaj, shi gabimet e tua para se të gjukosht të mijat. E, po zgjumën më gjesë herët, ki ko me i po gabimet me analizu vetën. Se kur zgjosh vonje të prëngut avden. Edhe të tentu me nëzanë orarin e punës, mësë me ardhë me vonesë, pas taj harron me mëndu. Sa njërë
nëse duash nënën edhe baban, do të thot të njohësh vlerën, e jo çmimin. Mirë do të ishte që të gjitha këto që po thuan këtu të parë të praktikuar vërtet në jetë. Përshëndetje. Për të pasur një shtëpi të bukur, mjafton një nuse e mirë. Pra. Me i dhonë hjeshi. Nuse tjerë me i dhonë hjeshi shpis. Po, pra. Kemi telefonat duke. Jo përshëndetje. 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 Kush pra telefonat? Jo përshëndet. Me ka... Dhe po duke një shumë bukur. Falem dhejtë shumë. Po kush po nga komplementon? Kush jeni? Zëra Feti Pikaçani kut. Vërata, po? Zyra Feti, Pikaçani. Zyra Feti! Si je Zyra Feti? Me dhurat, mirë. Si je Zyra Feti? Mirë, faleminderit. Ju si po kaloni? Mirë shumë. Mirë. Dhe na mirë shumë me juve po kalon. Gëzohem. Faleminderit, mirë. Si e kemi Kaçanikun? Super. Mirë shumë është, po? Shumë, shumë mirë Kaçaniku, shumë. A keni vizitu në herë. A i deshën e shumë veni mirë. E vizitu regjisore jo në për shdo ditë. Beni, mësë mu se ke po Beni, se më ka mormolli për të. A dhe Beni ne kemi nga Kaçaniku. Unë jam Kaçanikut, po se në raj me tanë botën. Kaçanik lirë. Qka shpëlqen më shumë në Kaçanik? Qyresh? Krejt, krejt. Lepentin e kemi vizis. Na shta keni kalu me shku për shku. Po, po, që të si. Gjithmonë. Po, më ngjeset e hershme ose mbramjet, ku i kaloni? Ka vend për të ecur, për të pirë një kafe në mjedis në gjelbër? Ka shumë a vend i bukur, ajri pastër, mbramjen, më ngjeset, si dhe mas. I shfrydzon ato hapsira që... Valla po, se une jam begi, 53 vjeqare, kalojnë më ngjeset herët që ona rrath lepencit ati, ashtë ajri pastër. Bukur shumë. Shpat, me shku me gjiru në Kaçanik? Me zonë. Nëse dëshironi? Nëse ardhur. A na kështë prit? O, me gjithë qef. Me nga tregu. Se dhe mas juve dëve, me gjithë qef ju kishë me prit. Shpatin e kena rrugtar. Jo, jo, të dëve, të dëve. Edhe në ardha po, që, besa besë. Hajë, përdi. Që republikë e vizë. Vjena përdi. Vjena përdi. Kaçanik vidhun. Nëse na pret zonja, po, shkojmë. Me na tregu për Kaçanikun, për pjesë që janë më interesante. Na ke thirrur përmes Viber apo kush na ke thirrur? A mund ta lësh numrin e telefonit dhe ne ju kontaktojmë. Na lajmëroni më herët, e përgatisim i bëjmë pliat e mira shumë. Jo, jo me hongër, po vina me hongër, po vina me vizitu vendin. Okej, kur të keni dëshirë. A mund t'a lesh numrin e regji, jo kështu publikisht, edhe pas taj një pas emisionit të kontaktojmë, ose nesër. Ha, iko. Iku pa nalën numrin, iku pa na e thënë asë një thënje. Për ndryshë i lusim, ata që janë në regjidjem, nëse nga ka telefonuar zonja prej Viber, nëse mund t'a regjistojnë këtë numër. Pse jo, mund t'ju me thirë me shku me vizitu vendis, ose ka që niko ndë një pjesë që nuk e dim. Dhe me shku me nga tërgu, ma hëllësisht pra të vend, pëse jo? Kaçaniku t'i roft pika, ma kujtoj këngën. Për ndryshë e sërish nga ka shkruar Enver Suka. Deri marë, kemi telefonuas? Po ndukët. Alo? Përshëndetje. Përshëndetje, zëtëri Ashet. Ashet si e mursa. Për nuk për e dëgjoj? Asone, më dukë si zëtëri Ashet, po? Alo? Një përfarimi nga Zirane. Mund nga thuash edhe njerë, sepse nuk pon të gjoni. Përparimi nga zhjoni. Përparimi? Përparimi. Si je përparimi? Allah zë zga të bëzut të shumit. Na vjen njerë. Na falë që të përziva me një... Shikues qeter. Me një shikues të Amazoni i njajshëm. Përparimi ju sot përshënoni ditën e shirimit në Gjilan. Do të marrësh pjesën në një aktivitet që mund të bëhet në qytet? Në ato aktivitetet festive? Apo do t'i përcjellësh për mes televizori, duke që ndrua në shtëpi? Po jo, do në shtë dalë shes, me i pëstikëm, jam dalë shes, buqe, numra, përstëka, shka të muna. Shumë mirë. Për ndryshë, ke ditë shka nga fënjet për nga thënë? Po. Qëfar ashtu? Komë t'i vetë mi përshëm dhe do t'i bekoftë. Falim dhe i shumë, dhe dhe shumë që t'ashtu. Ndërsa isha duke lexuar mesazhin e Enverit, i cili thotë afër drurit të thatë, digjet edhe druri i njom, afër njeriu të keq, prishet edhe i miri, ose anasjelltas. Atëherë nëse dikimi i njeri të mirë është më i madh, mund ta ndreqë njeriu në keq, edhe pse më vështirë është.
pajtohem me nver. Për ndryshe, ndërsa na ka shkruar sërish mirëvetja, thot kur mos merr hak, frutat e kalbura bien vet, është lidhur me thënien tënde që the, nëse dikush të bërë keq, rri në heshtje që thash unë, nëse mund të durosh. Duroj, ja. Më... Pra, thot, kur mos e merr hak, mos merr hak, frutat e kalbura bien vet. Ndërsa, Ramiz Krasniqi thot, jeta është si të ngasësh bicikletën, për të mbajtur ekuilibrin, duhet të vazhdoni të lëvizni. Ah, okej. Okay. Zotëri, si ishte? Ramiz Krasniqi. Zotëri Ramiz, ka ndalë ato bicikletat me rota onash? Me tri rota? Ska nevojë mbajt ekuilibrin eq? Me katërin, dy të vogla onash, të manë. Po, ajo, ato për fëmija? Për fëmija. Edhe. Do t'na kishte shërbyer ndonjëherë edhe neve. Sidomos në këto rrugë që kemi ne pa përshtatshme, do t'na mbanin ekuilibrin më mirë. Rrugët e jetës. Rrugët e jetës. E vetmja gjë që të bën të palumtur janë mendimet e tua, ndryshoj ato. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Me ka po flasje? Me Remzije. Si e zonja Remzije, a je mirë? Mirë, jo, ajni mirë. Mirë, faleminderit. Mirë, jo, shpo kalani. Mirë, shumë me juve kështu duke komunikuar në këtë mënyrën tonë përmes telefonave, Instagramit. Nga të kemi? Dhe ishta vish me ju përshëndet. Po duke një shumë bukur. Faleminderit shumë. Faleminderit. Po nuk më tërgove për nga je. Mirë. A pra dhe gjënë? Iku. Iku. Ka që patë për të thënë. Deshta me pytë për i cilë qytet vjen. Njeri ju i fort kur nuk gabon, kur gabon e pranon faj. Njeri ju i dobet kur gabon i fajson të tjerët. Kështu thot shkëllqim haj zeraj. Shumë fani interesante zëtë kemi posa dhe shumë të mira. Fatime Latife Haziri thot mos jeto me djersën e huaj, por jeto me djersën tuaj. Pra, kjo ishte një thënje tjetër nga shikuesit tonë, të cilët janë duke na shikuar këtë kohë të ditës. Të pjesë të ditës, pra, po e kalojnë duke u shoqëruar me ne. Dëgjoj. Çpret nga një botë ku i mashtruari turprohet më shumë se mashtruesi. Çka pret me qyrpunët e tua? Pe kupton? Pe kuptoj, pe kuptoj. Po thon, nëse unë jam mashtruesi, të mashtru ty, të po. Ma shumë dihet keq, dihet mund se për ty si sa ti për vete. Përshëndetje. Mirëmëngjesje. Mirëmëngjes. Kush po na telefonon? Vlora. Vlora. Si je Vlorë sot? Po. Mirë, faleminderit jo. A jeni mirë? Apo lodhni? Ja, më çfat lodhni herët, alo. Na e kështu. Alo herët. Jena lodh dje për sot. Vlora. Çfarë thoni na ke për zgjedh sot? Dashuria dhe liria nuk blehen, po fituhen me zemër dhe me edhe tjetra me qak. Faleminderit shumë. Kjo ke mirë, Vlorë. Për ndrysh afërdita, po duke shumë mirë. Faleminderit shumë. Ani, ani. Kjo energia pozitive që me marrin për juve. Ani, ani. A dhoni më këtu? Po pajtona me ty, se shpati. Afërdita duke, dhe mirë. Kur gjo nuk o live, shko është në foto. Kësë është në tokë të bukët. Lorë, falemderit shumë që e komplimentuar. Po? Edhe live, edhe në foto po dukët për mrekulli. Lezë e ku ka e shpisë, po të në gjitha. Në jo, në s'ke një, në është ta. Dijon e i vrej këto, i në hasë. Lorë, që a kia për ditën? Asë një herë një të se këmë të ku. E pësa thashtë e mje live? Live, në televizor jam të e po live. Aaa, o, bravo, të shok, të ljom, se kjo din me shuforë, që shumë. Po, në dole, dhe shta me nxerë. Pa, edhe live, edhe kështu, dhe thonë, edhe në përstorje, edhe duke në ndjekur dhe. Aja, live, që e teke live, drejt për drejt, me pasi. E, u shpata, di për qëta? Hajde. Ti a njëse me dhonë shkel, ma, e kështu që a përdita, po shumë e qitë. Qa bu, qa bu në une? Ti bo bën akuza. Une bën akuza? Po, po, mirë vetë, si ke thunë. Se ajo ka thënë që mos po bëhem baja duke të dhënë thënje, a ti the... A, ishtë po dhe, mu i mi pjekë. Shtu që... Ale, ale, Vlorë, ishtë më zdanin. Falim dherit shumë, Vlorë.
Vlor, a ke qenë ndonjë herë në Vlor? Jo. Gabim. Ani shkon gjurë kosër. Hajtë se përshme në bashkë si vjen. Edhe takohemi atje e pim kafe. Faleminderit shumë. Vlor, Vlor, Vlor. Na, fal gjithmonë. Vlora. Iku Vlora. Jo, s'ka ik. Jo, mos i fal. Mos i fal Vlor. Herë edhe një herë, bre. Çfarë do ashte me ty? Do ja sa von Gjakov në. Vlor, nëse ke qenë Gjakov, lajmëro. Okej. Ai s'ka qenë Vlor në Gjakov. Po. Në Gjakov koma ofër. S'ka lidhje. A kemi një thonjë tjetër? Kemi një thonjë për Fatosin. Për Fatosin? Për Fatosin tonë? Alo? Kemi... Alo? A kemi një linë, apo ndu këtë mu? Shkëllqimi është duke nga shkruar. Sigurisht ka diçka tjetër për të nga treguar. Përshëndetje? Përshëndetje. Me këtë po flasim. Me Buqen. Buqen? Po. Si je Buqe? Mirë, jo. Mirë shumë. Nga cilë. Në vëzdesha me i përshëndetje, në thonë se të dytë të duke një shumë bukur. Ja, ja, vëzha për dita, ozë. Pa një para të regu, di shka në të një thëmë një jo. Ja, ja, ja. Edhe shpati është shumë një gjalli njërë. Jo, jo, diçka thuana, diçka. Do një thënje, t'lutem. Mos na ik, bërë gjithë këtë mund nga ke telefonu, ta është bëthu jo. Me i thënje interesante, që t'kala me një. Vesh me i përshëndër, t'ishta. Edhe, mi kritikun pak atë para folë, se në që përdo të të avërdita shumë bukur, shumë e qetë. Po në guftë për me keshë e qetë, për i krejt e kipi, radio, televizionit, në sene, është i vetë mi shpati që e për harmoninë e mision. A ki ti shpa shpati në mision? Se kam atë gjo. Unë jam për i lopi, personalisht unë jam e lindur unë lapë. Në kema atë gjakovara, që jo anë atë kushë. Buqe, në keni prish tash me shpati, në keni qi konflikt, zisha këna bona me pukë. Bërë, Buqe, në vesh tjesht për bëj humor, se për një me, a për dita është. Shumë një njeri pozitiv. Qështë një une? Shumë njeri sinqert, shumë është e... Me bumi jo ka dzuën e qështë një a për ditën. Këtë bëkë që në televizorin. Nuk bëmi jo anë shkallu. Dhe që urojt suksese edhe një gjopë. Falimdejt, shumë. Shumë falimdejt, Zaja Buqër. Hajde, ton. Në thirë prapë, tjerën tjetër. Kjo është vërtet shpat dashni. Dashni mes shikuzve dhe vërtet është e pasfjegushme, pa konceptushme, se si lidhesh me shikuzit. Mund të mos i njohësh, si ke takuar asë njerë, por ja që dashuria existën. Se nga përshamë nga karo shumë e full me shikuzit dhe kur kemi rastisë në rrugë, dhe më ka të regu që unë jam kështu, dishysh ke shoku, se dishysh zisha qysh musil, dhe firëm telefon në mirë. Ati të përni me një ndjenjë shumë e veçanta dhe kur e shëme syj, e prejkë, thu, okej, i gjallë. Po, është, vërtit është e pa spjegushme kjo marrëdhënia që krijohet mes nesh dhe shikuesve dhe faleminderit shumë që na shikojnë me sinqeritet, na thrasin dhe na japin mendimin e tyre dhe kontribuojnë sigurisht në realizimin e këtij programi për ditën e martë, po besoj shumë që po bitatojmë pak a shumë. A dhe kjo fjala, pa tasmur, kishë mbyt me realizim. Në asnjë mënyrë. Ndërsa të shohim shkëlqimin që ka shkruar, Shkëlqimi aktiv, më duket i rrun gjitha këto. Thot, ku me dit, sa me pas, dije, ku me dit se sa me pas, dije, nuk po ki pare, s'po je kërkushi. Shkëlqim pak më pozitivisht, letë mendojmë, qëfar t'i bëjmë? S'po rima ata që kanë pare, na po rina, kështu, shtresa e mesme, me zveti, po duemi më shumë, kështu që, ndërsa... Ma pak, ma mirë. Zoti Ramiz, qka të piqet, nuk hiqet kjo, për shpatin është për tatun gjithë kohën po flasin. Urojmë që kjo tatu dhe biseda që patëm në fillim të programit, pra në orën 9:30 me dhuruesit e gjakut dhe me të drejtoreshën e transfuzionit, jetë një motiv dhe t'ju stimuloj që të shkoni dhe të duroni gjak sot dhe gjatë gjithë javës, pra du të ketë aksion për dhurimin e gjakut. Ndërsa Vlora Krasniqi thot, më falni që ndërpreva, por kam qenë thot në Gjakov, Vlora thot. A, Vlora ti edhe përna shkruan edhe po bisedon, falim dirit që më vërtit, përna të naqë. Dhe ti thot, më falë shpatë se se po ata me qëllim për atë
që thash, ja, ja, se kritikoj telefonusja. Deshta me vetën e ike. Pra, jemi bërë ne si kur grupi pet familjare që krijohen dhe komunikojmë me dashurin dhe sinceritetin më të madhë me zvete. Faleminderit Vlorës, Buqës dhe gjithë të tjerëve që po na të shkruajnë, po na telefonojnë. Ndërsa, po patëm telefonat, më arrimi njerë, sepse minutat po ikën dhe ja, kur po shofë që tani shënon ora 10:52 minuta, vërtet është për të befasuar se si ka që shpejt ka një kur gjithë ta minuta, duke përfshi edhe storjen që ishte Egzona në Gjilan, janë bërë gati një orë dhe vërtet është si tishtë 10 minuta. Sa bukur kjo për ditën e shërimit Gjakovës, ka qenë me 14 nëse s'ka bëj. Po. Ha? Ka të po, qëfar është? Sa, sa herë të nëzin qielin, tokës i dhe burë. Alo, kemi një shikues? Alo. Po. Zamarve të Gjakut. Po, moto. Përshëndetje? Alo. Iku. Për ndryshe, në veri sërish ka shkruar, thot sa do që të jetë një njeri, jesh njeri menqur, kur është, kur je i dobet, materialisht vlera fjales është më e dobet. Pra, ndodhë që gjendja ekonomike ndonjëherë na bën të mendojmë që jemi në një pozitë më të lartë në shoqëri, por ja që nderi, ndërshmëria dhe vërtetet e tjera njerëzore të duaj dhe e ngrisin njeriu në pozita më të larta. Megjithatë, le të edukojmë gjenerata të reja që të mos mendojnë kështu, pra që ta kenë parasysh që autoritetit rritet me mjete materiale, jo me atë që di dhe zotëran. Për ndryshe, përfundimisht Vlorana përshëndetot, kaloni mirë, pa që një ditë mrekullueshme. Jeni më të mirët, beso që na kënaqet me emisionet tuaja, veç vazhdoni kështu, gjithat mirat njëjtë. Do të përpiqemi jo të vazhdojmë njëjtë Vlora, por begatojmë edhe më shumë programin ton, jo vetëm për ditën barë, por të gjitha programet të cilat janë në transmitim tash në Radio Televizionin 21. Ja që më tepër kur do dalim në objektin e ri ku do të na kthehet ajo frima e njëjtë e studios sot. Kur do dalim? Kur të na thojnë? Befasi, kur të na thojnë. Për ndryshe, shpatun me këtë... Po, me gjithë përpres, gjithsesi. Me këtë mesazh të Vlorës kisha dashur edhe të japim fund kësaj pjese të programit. Më të lutem. Kësaj pjese... Po shkoj ora.